Gjëja e parë që pem në foto tregon çfarë prioritetesh ke ti në jetë. Peshku, nëse gjëja e parë që pem në këtë foto është peshku, karakterizohesh nga një kapacitet i jashtëzakonshëm për të përgjigjur problemeve të përditshme. I gjithë rreth juaj i ngushtë ju konsideron një person besnik që i kupton në mënyrë perfekte situatat e palëve të treta. Uji, nëse rathët e ujit janë gjëja e parë që vut re në këtë foto, karakterizojeni si një person që i vendos gjoksin çdo sfide që i del përpara pa frikë. Nuk i dëgjoni kritikat rreth vendimeve që keni marrë. Jeni të sigurt se idealet tuaja do t'ju çojnë shumë larg. Pilivesa. Nëse pilivesa është objekti i parë që identifikuat në foto, njiheni si një person shumë i ekuilibruar në mendimet tuaja, duke qëndruar shumë të relaksuar para situatave konfliktuale. Jeni shumë paqësor, përpiqeni të evitoni sa më shumë konfliktet për të konsoliduar paqen tuaj të brendshme. Syri, nëse syri është gjëja e parë që vut re në këtë foto, karakterizoheni si një person kreativiteti të cilit është shumë i madh. I qëndroni besnik sigurisë tuaj për të përballuar situata të ndryshme. Jeni shumë ambicioz dhe nuk kënaqeni kollaj nga ato që keni.